Edhe pak javë bëhen një vit prej se Kosova u përball me një nga sulmet më të rënda të organizuara nga një grup i armatosur serbësh i udhëhequr nga Milan Radojčić. Për më shumë se 10 muaj, prokuroria speciale e cila është duke hetuar rastin, asnjëherë nuk ka treguar për recurinë e hetimeve. E gjatë muajit maj, Ministria e Drejtësisë tregoi se mostrat biologjike të gjetura në banjës që dyshohet se i përkasin personave që ishin në këtë grup, u dërguan për ekzaminim në Finland. Këto mostra u dërguan në shtetin nordik sepse Kosova nuk e ka funksional laboratorin e toksikologjisë. Por MD-ja nuk ka treguar nëse kanë përfunduar ekzaminimet e provave të dërguara, duke thënë se duhet t'i drejtohemi prokurorisë, institucioni i cili edhe këtë herë nuk ka kthyer përgjigje. Në anën tjetër, nga grupi për studime juridike dhe politike thonë se prokuroria duhet të njoftojë përrjedhën e rastit pa zbuluar detaje që konsiderohen konfidenciale, ndërkohë që presin që akt akuza në këtë rast të ngrihet sa më shpejt. Se kur mund të kemi një akt akuzë është, afotet janë përcaktuar me kodin e procedurës, mirë po ne vlerësojmë që është mirë se sa më shpejt të kemi një akt akuzë për rastin Bojnska, por më e rëndësishme se kjo është që kjo akt akuzë të jetë e bazuar në prova dhe të cilat argumentojnë për fshirjen e Milan Radojčićit dhe grupit e tij në ngjarjen e Bojnskës. Salihi Tutje thos se secili institucion duhet të përmbush përgjegjësitë që ka për të lehtësuar punën e prokurorëve në mënyrë që kjo akt akuzë të arrijë të kalojë të gjitha filtrat. Çështja e komenteve, çështja e aspektit ta them të kushteve, mbi të cilat do të punojnë prokurorët dhe aspekti i pajisjes së institucioneve me materiale për kocë ose me gjësëndë që mund ta lehtësojnë hetimin, kjo mbetet për zgjidhje institucioneve, cila do qoftë ajo, por më e rëndësishme është se këto hetime pra të kryen në mënyrë profesionale, të kemi provat e bazuara dhe një akt akuzë i cili ka lënë të gjithë filtrat e gjykatës. Komplekse vlerëson rastin avokati Naim Rudari, i cili thot se prokurorisë do t'i duhet të më shumë kohë për ta hetuar këtë rast. Pra mund të bëhet gjykimi në mungesë pa u përfillur kriteret e parapara, dhe më thamë që të prezencës e të ta akuzuarit në seancën fillestare dhe në seancën e shqyrtimit kryesor. Pra në rastin konkret besaj se së paku i kryesues i këtij grupi Milan Radojčić dhe të tjere do të akuzohen së paku për vrasje të rënd, e nuk e di tani a do të përmbushin elementet edhe veprës penale, gjenocidi dhe vepra të tjera, por vepra që do të ngarkohen janë jashtëzakonisht të rënda dhe besoj se pa asnjë dilemë do të lejohet gjykimi në mungesë. Më 24 shtator të vitit të kaluar, nga sulmi armatosur i grupit që po udhiqej nga Milan Radojčić, mbeti i vrar policia Frem Bunjaku.